Atëre goca, ju përshëndes dhe prap ju them gëzuar një vit mbar, shëndet edhe duar të plot. Po shikoj një letër për atë person, djalë apo vajzë, po sidomos djalë që nuk pati dëshirë për të thënë gëzuar, të shohim se si do të ndjehet ai këtë javë. Dhe sigurisht që jo mirë, një person i heshtër, një person i bllokuar, një person që në vetvete do të vazhdoj të heci me dëshirën e brendshme për të qenë mirë vetë, por që si dihet rrugës se çfarë ndodh. Por njëkohësisht unë them se ky person është i bllokuar në vetvete me dyshimet negative, me xhelozi, me pamundësi nga vetvetja për ta bërë këtë urim, dhe them se edhe këtë javë do të vazhdoj të jetë kështu. Kjo letër ka shumë simbole, dhe një nga ato është një shenjë që diku është dhe shenja ritualeve. Pra i person mund të jetë indikuar nga ritualet, sepse këtu krijohet edhe bllokimi, dhe jo mungesa e dëshirës, por bllokimi për të marrë hapa për të bërë diçka. Kështu që edhe këtë javë nuk do të kemi asgjë konkrete, po e theksoj kjo është për gjithë ata që nuk patën një urim për vitin e ri. Ciao.